Mirëmëngjes, të nderuar teleshikues. Ja ku takuam sërish në emisionin e përditshëm What Happened Today, ku do të jemi së bashku çdo ditë në orën 07:30. Data sot shënon 4 nëntor dhe ne kemi përgatitur disa informacione me ngjarjet më të rëndësishme të ditës, të cilat ju ftoj që t'i ndiqni. Katër nëntor. Ngjarje. 1576. Lufta e 80 viteve në Belgjik, Spanja kap Anversën. 1840. William Hobson deklaron Zelandën e Re si koloni e pavarur nga New South Wales. 1864. Lufta civile amerikane, Betejë e Jonesville. Trupat konfederate bombardojnë një bazë të bashkimit dhe shkatëruan miliona dollar në materiale. 1922, Egjipt. Arkeologu britanik Howard Carter dhe shokët e tij zbulojnë futjen në varrin e Tutankhamen në luginën e mbretërve. 1939, lufta e dytë botërore. Presidenti i Amerikës Franklin D. Roosevelt i urdhëron doganave amerikane të zbatojnë Neutrality Act të 1939, duke lejuar blerjen me para të thata të armëve nga luftët nxitësit. Lindje. 1929, lindi Anastasi Janullatos, kryepashkop i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë. 1948, lindi Yves de Kermabon, general lejtnant francez. 1956, lindi Jordan Rudess, synth designerist Dream Theater. Vdekje. 1847, vdiq Felix Mendelssohn, kompozitor dhe dirigent gjerman. 1995, vdiq Yitzhak Rabin, politikan izraelit fitues i çmimit Nobel për paqë. Festa dhe përvjetore. 1307, Konfederata Zviceriane shpalli pavarësinë nga Austria. Ndërkohë kemi përgatitur për ju biografinë e Felix Mendelssohn, i cili është një kompozitor gjerman i periudhës së romantizmit. Për më tepër ju ftoj të ndiqni materialin e përgatitur. Felix Mendelssohn lindi më 3 shkurt 1809, vdiq më 4 nëntor 1847, i njohur gjerësisht si Felix Mendelssohn. Ishte një kompozitor, pianist, organist dhe dirigent gjerman i periudhës së hershme romantike. Kompozimet e Mendelssohn përfshin simfoni, koncerte, muzikë për piano, muzikë organike dhe muzikë dhome. Veprat e tij më të njohura përfshin uverturën dhe muzikën e rastësishme për ëndrrën e një nate vere, e cila përfshin marshimin e tij të dasmës, simfoninë italiane, simfoninë skoceze, oratorinë e Shëmpalit, oratorinë Eliach, uverturën dhe Hebrides, koncerti i pjekur për violin dhe orkteti i harqeve. Melodia për këngën e Krishtlindjes, Hark, Ëngjëll, Herark Sing, është gjithashtu e tij. Këngët pa fjalë të Mendelssohn janë kompozimet e tij më të famshme për piano solo. Gjyshi Mendelssohnit ishte filozof i njohur hebre Moses Mendelssohn, por Felix fillimisht u rrit pa fe derisa u pagozua në moshën 7 vjeçare në kishën e krishterë të reformuar. Ai u njoh herët si një mrekulli muzikore, por prindërit e tij ishin të kujdesshëm dhe nuk kërkuan të përfitonin nga talenti i tij. Motra e tij Fanny Mendelssohn mori një arsim të ngjashëm muzikor dhe ishte një kompozitore dhe pianiste e talentuar me vete. Disa nga këngët e saj të hershme u botuan me emrin e vëllait të saj dhe sonata e saj e pashkëve për një farë kohe iu atribua gabimisht atij, pasi u humb dhe u rizbulua në vitet 1970. Mendelssohn pati sukses të hershëm në Gjermani dhe ringjalli interesin për muzikën e Johann Sebastian Bach, veçanërisht me performancën e tij të shën Mathev Passion në 1829. Ai u prit mirë në udhëtimet e tij nëpër Europë si kompozitor, dirigjent dhe solist.
10 vizitet e tij në Britani, gjatë të cilave u shfaqën premia shumë prej veprave të tij kryesore, përbën një pjesë të rëndësishme të karrierës së tij për të rritur. Shijet e tij muzikore në thelb konservatore e dallojnë atë nga bashkëkohësit me uverturë të muzikës si Franz Liszt, Richard Wagner, Charles Valentin Alkan dhe Hector Berlioz. Konservatori i Leipzigut, të cilin ai themeloi, u bë një bastion i kësaj pikpameje antiradikale. Pas një periudhe të gjatë denigrimi relativ për shkak të ndryshimit të shijeve muzikore dhe antisemitizmit në fund të shekullit të 19 dhe në fillim të shekullit të 20, originaliteti i tij krijues është rivlerësuar. Tani është ndër kompozitorët më të njohur të epokës romantike. Tani do të kalim në rubrikën kuriozitete ku sot do të flasim për shpikjen e baterisë. A e dini se sa vite kanë kaluar që nga shpikja e baterisë? Në botën moderne, bateritë na rrethojnë kudo, pavarësisht nëse është një e-book apo një orë, një telekomand televizori apo një bateri, një celular. Tashmë jemi të mësuar shumë ekzistencën dhe pranin e tyre që praktikisht nuk e vërejmë. Por ne bateria është bërë e zakonshme dhe një herë në agimin e shfaqjes së saj ajo ishte një pajisje mjaft e madhe dhe ishte burimi vetëm energjisë elektrike në planet në dispozicion të njerëzimit. Shpiksi i baterisë konsiderohet jetë fizikanti italian Alessandro Volta, i cili pasi kishte studiuar veprat e shumta të bashkëdetarit të tij Luigi Galvani, i cili kreu eksperimente me energjinë e kafshëve erdhi në këtë zbulim të jashtëzakonshëm. Pasi shqyrtoi traktatin e Galvanit mbi forcat elektrike të një muskuli, Alessandro Volta vuri rrezik elektriciteti, shfaqet ekskluzivisht në praninë të dy metaleve. Prandaj ai kriu menjëherë eksperimentin e tij të parë, i cili konsistonte me futjen e dy monedhave në gojë, njërën në gjuhë dhe të dytën poshtë, ndërsa duke i lidhur me një tel ndjeu një shije të kripur. Kjo përvojë është ju atë të reflektonte rezultati se cilës ishte vazhdimi i kërkimeve që ai kishte nisur, kështu vetëm në një shkallë të gjerë. Një nga këto eksperimente ishte grumbullimi më shumë se 100 dratëve metalik, të ndarë me letër dhe të njomur me ujë të kripur. Rezultati nuk vonoi, përsëri Alessandro duke kontrolluar ndjesitë në gjuhën e tij, u sigurua që në pajisjen e tij të kishte energji elektrike duke i kushtuar vëmendje faktit që ajo ishte vazhdimisht e pranishme. Pas disa eksperimenteve të tilla, Alessandro Volta bëri një bateri. Ai përbëhej me nga pllaka bakri dhe zinku të lidhura në seri të ulura në çifte në enë aci të holluar. Vërtet emri me cilin i mësuar tani bateria, kjo pajisje nuk e mori më njëherë. Fillimisht pajisja u quajt kurora e enëve dhe në atë kohë ishte burimi më i madh i energjisë elektrike. Nëse përkthehet në standardet moderne siç pranohet tani, kurora e anijeve në kohën tonë do të mjaftonte vetëm për të fuqizuar një marrës zakonshëm radioje. Më pas Alessandro Volta riemëroi shpikën e tij përndër të Luigi Galvanit dhe e quajti atë një qelizë galvanike. Ky emër nga rruga ka zbritur në kohën tonë pse vet pajisja ka pasur ndryshime të rëndësishme në dizajn, por sa vite kanë kaluar nga shpikja e baterisë. Shumica do të thonë se versionet e para u shfaqën në fund të shekullit të 18. Është mjaft e arsyeshme sepse në vitin 1798 konti italian Alessandro Volta ndërtoi baterinë e parë primitive e cila mori emrin shtylla voltaike. Ai grumbulloi disqe zinku dhe bakri dhe i ndau me një leck të njomur me alkal ose acid. Një kull e tillë ishte gjysmë metri i lartë, por ka dëshmi se origjina e baterisë është më e vjetër. Shembulli i parë primitiv ishte i njohur për njerëzit 2000 vite më parë. Në mesin e shekullit të 20 gjatë gërmimeve në Irak, Wilhelm Koenig gjeti një embalte 13 cm të lartë me një cilindër bakri, në cilën ishte futur një shufër e bërë nga një metal tjetër. Arkeologët kanë sugjeruar se kjo është bateria më e vjetër. Ishin eksperimentet e Galvanit me këmbët e bretkosës që frymzuan Voltin të kërkonte një burim rryme elektrike. Ai krijoi një sër testes dhe vuri re se nëse trupi i kafshës binte në kontakt me objekte të bëra nga i njëjti metal, atëherë asgjë nuk ndodhte, por nëse metalet ishin të ndryshme, atër shfaqi efekti i dëshiruar. Duke ndërtuar kullën e tij prej pllakash metalike, ai vërtetoi se rryma elektrike nuk shfaqet në indet e kafshëve. Eksperimentet treguan se shkaku i gjithçka janë reaksionet kimike midis metaleve të ndryshme të lidhura me një përcjellës. Të dy italianët u bën të famshëm dhe njësia e matjes së tensionit volt dhe veçelica galvanike u emëruan pas tyre. Ka kaluar shumë pak kohë që nga zbulimi i baterisë ose më saktë stërgjyshja e saj në 1836, anglezi George Frederick Daniel zgjidhi problemin kryesor të kolonës voltaike që ishte korozioni. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar për ditën e shtunë.
Territori shqiptar për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një moti paqëndrueshëm me stuhi dhe rrebeshje shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 4 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 18 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare 1 deri në 15 metër për sekondë në drejtimin jugor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 5 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë. Shkodër, 11 deri në 15 gradë. Kukës, 4 deri në 10 gradë. Peshkopi, 8 deri në 13 gradë. Tiranë, 12 deri në 15 gradë. Durrës, 13 deri në 18 gradë. Kavaj, 14 deri në 18 gradë. Elbasan, 12 deri në 15 gradë. Berat, 12 deri në 14 gradë. Korçë, 5 deri në 12 gradë. Vlorë, 14 deri në 18 gradë. Gjirokastër, 10 deri në 15 gradë. Sarandë, 12 deri në 16 gradë Celsius. Tani uftë të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës për ditën e shtunë. Territori i Kosovës për ditën e shtunë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm, me vranësira dhe rreshje shiu që do të përshkojnë të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 6 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 14 gradë Celsius. Era do të fryn në drejtimin juglindor me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekondë, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë. Mitrovic, 8 deri në 13 gradë Celsius. Podujev, 8 deri në 13 gradë. Skënderaj, 9 deri në 13 gradë. Pej, 6 deri në 12 gradë. Prishtinë, 8 deri në 13 gradë. Gjakov, 11 deri në 14 gradë. Malishev, 10 deri në 13 gradë. Gjilan, 6 deri në 12 gradë. Ferizaj, 7 deri në 11 gradë. Kaçanik, 8 deri në 12 gradë. Prizren, 7 deri në 14 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për emisionin e sotëm. Bashkë do të takohemi sërish nesër po në të njëjtën orë. Dërgoj ftesë të ndiqni programacionin në vim të drita televizion, si dhe mos harroni të na ndiqni në rrjetet tona sociale, TikTok, Instagram, Twitter dhe Facebook, si dhe në websajtin ton drita.tv.